Levencia ka shënuar një fitore të vlefshme në këtë Giro duke mposhtur Trepçën me rezultat 2-1. Edhe pse skuadra nga Kaçaniku është e dënuar të zhvilloj dy ndeshje pa praninë e shikuesve për shkak të sulmit fizik ndaj gjyqtarit javën e kaluar, kjo nuk i kishte ndalur adhuruesit e kësaj skuadre që të mblidheshin pranë stadiumit ku e kishte një pamje fantastike të fushës. Ndërkohë Mitrovicasit që hynë në këtë takim pas fitores ndaj Hysit me rezultat 3-0 nuk arritën që ta gjejnë ritmin e tyre të lojës duke qenë gjatë tërë kohës ekipi më i dobët në fushë. Vendasit qysh prej fillimit zhvilluan një futbol atakues dhe rrezikuan për herë të parë në minutën e 10. Ndërkohë mungesën e cilësisë në gjykim apo referim e tregon edhe ky rast kur gjyqtari anësor e ngrit flamurin për të ndalur këtë aksion të pastër të Trepçës. Në anën tjetër Lepenci shënon më një herë pas këtij aksioni me golin e Gjevdet Shabanit. Kjo edhe njëherë dëshmon se Federata e Futbollit të Kosovës duhet të bëjë gjithçka në fuqinë e vet për të shtuar cilësinë, sidomos tek gjyqtarët anësor. Rastin e vetëm për mysafirët në pjesën e parë shënuan në minutën e 23 me këtë goditje nga distanca. Vendasit ndërkohë rrezikuan edhe disa herë deri në përfundim të pjesës së parë, mirë po pa arritur të ndryshojnë rezultatin. Vetëm 2 minuta pas fillimit të pjesës së dytë, Florim Berisha e konkretizon këtë aksion të bukur për ta shënuar golin e dytë për Lepencin. Një tjetër aksion i bukur këtë herë nga lojtarët e Trepçës u konkretizua nga kapiteni i mysafirëve Elvis Osmani në minutën e 62 për rezultatin 2-1. Edhe përkundër përpjekjeve në çastet e fundit për ta nxjerrë një pikë nga ky takim, skuadra e Fidaim Haxhiu u desh të pajtohej me humbje. Mendoj se ka qenë një lojë mjaft e mirë, jemi angazhuar maksimalisht kur e dim se pa kemi pas mungesën e fikçav se për ne është një mungesë shumë e madhe. Unë mendoj që kemi arritur një fitore mjaft të madhe se kemi ditë se kjo do të është ndoshta edhe fitoria e parë, ka qenë deri tash të ndeshjes sa e kalu Lepenci se vendas dhe kemi pas pak edhe një presion ndaj kësaj që ta arrijmë sa më shpejt fitoren e parë. Ne arritëm me plot mritje pjesën e parë dhe pjesën e dytë kemi luajt mjaft mirë, kemi pas raste që të qenojmë më tepër, por një gabim i vogël e pranuam atë golin që na i zvogloi rezultatin në 2-1 dhe pak ajo ngarkesa letore për të arritur fitoren e parë, po mendoj që prapë se prapë ne kemi fituar me merit. Sa i përket lojës, më thënë për lojë, kisha po mos sa i përket lojës, këtë nuk ka posë lojë. Më të vërtet ka qenë skandalos. Deri tash loja 10, so kjo në kur referta si kena përmend, edhe se na kanë dëmtuar shumë herë. Kësaj nuk, besa nuk mundu me ka përsëri këto. Po ndrimën djemt këto që kanë përjetuar sot. Kjo është diçka skandaloze, për shembull, kur ti lum kur 14 vjetë, lum për shembull në normë lu futbollin, lu hoptos, në lu fair korrekte ku prit, ku lum kur lum 14 vjetë, kur lejtor të mi fol zotë se ka thënë kush komë, kur lejtor kur referi nuk ndeshkon as karton, as nuk i mbron lejtor, nuk ka mënësi hop, ma fitum. Do më mënësi është miru lejtor, miru miru futbollin tonë Kosovës. Kësi refesh neve nuk na vin. Domethën bërt po po ankona, domethën kësi refesh nuk na vin. Zoja refert i kom lëvdu, i kom thonë domi kom ja patetor se kjo kjo gjë nuk na vin neve. Që qenë në kena pos, si sa faulla në 16, nuk kena pos nevoja së me hykër, lejtarë të honë buksa, honë bryla, honë binë për toke, as faulla, as kur që, në kjo është diçka skandalioze.